Bëjmë burra të shkojnë përballen atje me drejtsinë, kaq e thjeshtësh. Dua të kaloj te një temë para se të kaloj te aktualiteti, një tjetër çështje. Kam patur të ftuar një ditë më parë ish presidentin e Sport Klub Partizanit, Paro Laçi, i cili u kthye Përparim Laçi. Përparim Laçi, Paro shkurtimisht, i cili në kohën që drejtonte edhe Sport Klub Partizanin, filloi çështja e privatizimit e të tjerë. Ju përmendi për mirë që keni qendruar të paktën që keni bërë debate edhe në sallën e kuvendit për mos ndryshimin e destinacionit dhe mos ndërtimin në fushat e futbollit. Çfarë ka ndodhur, ti kthemi pak asaj? Shiko, Arber, unë mendoj që Përparim Laçi dihet dëshmoj për gjëra shumë të rëndësishme se kjo. Me I ka folur, i tha dhe dje. Ajo që ai i tha për katrin e përmbytjen në Otranto të katrit të Radës është e tmerrshme. Është një gjë që qarkullon që nga ai moment në Shqipëri, po nuk ka guxuar kërkush ta thotë. Përparim Laçi është dëshmitar në vetpar, ashtu siç është dëshmitar në vetpar Paolo Foresti. Ka qenë një nga interlokutorët e Sali Berishës në atë periudhë. Ashtu siç ka dëshmitar të tjerë në Itali që kanë komunikuar gjatë asaj dite edhe ditëve në vijim. Kështu që ajo është ngjarja për të investiguar. Ajo është ngjarja për të pyetur, do e mos për të pyetur aktorët kryesor të asaj ngjarje. Sepse me thënë drejtën janë mbytur fëmijët vegjël atje në atë varrezën e madhe të Otrantos 97. Ndërkohë që për këtë çështje tjetër unë kam thënë vazhdimisht e para me gjithas duhet të komentoj për meritën e çështjes. Është çështje e prokurorisë speciale dhe ju duhet dini që unë nuk komentoj në këtë aspekt. Jo, thjesht dëshminë e kohës. Ama, unë jam vënë djeni të gjithë historisë nga ikonat partizanit. Dhe nuk jam vënë në djeni si deputet. Jam vënë djeni si një nga tifozët e shumë partizanit. Dhe për mua partizanit nuk është një çështje politike, partizanit është çështje zëmre. Është çështje zëmre. Dhe kur të vjen dhe të vënë djeni Bekush Birçe, Indieri Bekush Birçe, një nga ikonat e mëdhajat partizanit, dhe vjen me shqetësimin e madhë që është një klub historik, janë terene, është një infrastruktur që kërkush nuk ka guxuar të ndërtoj më sot. Nuk ka asnjë klub në Shqipëri, futbolli, basketbolli, atletike, çfarë doni ju që të ketë ndërtuar një infrastruktur si kjo që ishte këtu mbrapa, ku ne edhe të vegjlit e kombinatit atje jemi rritur këtu më tan. Jo, nuk është, do të thënë, ishte një gjë e tmerrshme dhe që nga i moment u vura pastaj në djeni të gjeja, të kuptoja, të mësoja e pastaj më bëri përshtypje që ndryshoi ligji për sportin 3 herë brenda një periudhe 1 vjeçare. 3 herë ligji për sportin. 3 herë. Një herë me kontributin e Zotit Leskaj për të mos lejuar. Dhe këtu duhet ja njohim meritën Zotit Leskaj. Duhet ja njohin meritën të gjithë Zotit Leskaj, me thënë drejtë. Ministri i Sportit, Kulturës. Ministri i Kulturës dhe Sportit në atë periudhë që nuk lejoi me ligj ndryshimin e destinacionit të objekteve sportive. As në drejtim të ish pronarëve, po as në shëndërsimin. Dhe nuk e lejoj.